që në WhatsApp jo stu edhe 10 maj. 6 persona humbën jetën dhe 3 të tjerë u plagosën nga një sulm me thikë në një qendër tregtare në periferi të Sydney në Australi. Autori, identitetit të cilit ende nuk është bërë i ditur, u qellua për vdekje në vendin e ngjarjes nga kjo efektive e policisë, e cila shfaqet në këtë video pak sekonda pas ekzekutimit të autorit. Zyrtarët e policisë australiane thanë se është ende herët për të folur për motivet e ngjarjes dhe nuk përjashtohet pista e një sulmi terrorist. Sipas tyre, autori është një 40-vjeçar i njohur për policinë. Ky filmim tregon momentet kur ai sulmon klientët brenda qendrës tregtare. Një foshnjë 9 muajsh mbeti i plagosur rënd në këtë sulm, ndërsa nëna e tij ndroi jetë nga plagët. 5 prej viktimave të sulmit janë gra. Kryeministri Anthony Albanese u shpreu ngushëllimet familjarëve të viktimave në një mesazh në televizion, ndërsa vlersoi punën e policëve që ndërhyn menjëherë duke shmangur një bilanc edhe më të rënd viktimash.